Shqipëria vendi ideal për punëtorët indian, kështu tha në një deklarat për mediat ambasadori i Indisë në Tiranë, Ravindra Prasad. Ai shtoi se deri më tani në Shqipëri janë rreth 1200 shtetas indian të punësuar, ndërsa po punohet me qeverinë shqiptare në arritjen e një marrëveshje partneriteti, në mënyrë që të realizohet migrimi i rregullt e që më shumë krapune të vinë në Shqipëri. Ambasadori tha se India ka krapune të kualifikuar dhe miqësor që përshtaten shumë mirë me mjedisin lokal. See, like from the newspaper reports, we see that in 24, since 2020, when the visa-free regime was introduced. India është një fuqi e madhe e punëtorëve të kualifikuar dhe një numër i madh indianësh punojnë në të gjitha pjesët e botës, sidomos në vendet e gjirit, në Mbretërinë e Bashkuar, Gjermani, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por në Shqipëri numrat janë shumë të ulët. Siç më është thënë, vitin e kaluar janë dhënë rreth 1200 viza për punëtorë indian. Pra jemi në drejtimin e dur, po ecim përpara. Numrat po rriten dhe shpresoj që shumë më shumë do të në Shqipëri. Po punojmë për një marrëveshje partneriteti me qeverinë e Shqipërisë, në mënyrë që të kemi një migrim të rregullt ose ardhje të rregullt të njerëzve nga India. Siç e dini, indianët janë shumë miqësor, shumë punëtor dhe përshtaten shumë mirë me mjedisin lokal. Kështu që shpresoj që ata do të gjejnë një vend të mirë për të punuar këtu. Punëdhënësit shqiptar do t'i konsiderojnë punëtorë shumë të mirë. Jo vetëm si krapune, por edhe si turistë indianët i kanë rritur shifrat e tyre në Europë, e në veçanti në Shqipëri. Ambasadori tha se nga të dhënat që ka lexuar, më shumë se 35.000 indiane kanë vizituar vendin tonë dhe më shumë do të vinë në vijim. The numbers are picking up and I hope that many more will come to Albania. We are working on a partnership. Nga raportimet kemi parë që në vitin 2024 që kur nisi regjimi pa viza, njerëzit kanë ardhur gjithnjë më shumë në Shqipëri, sidomos indianët që jetojnë në vendet e gjirit, në Mbretërinë e Bashkuar apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasadori indian tha se në Shqipëri ka edhe interes të investitorëve indian. We have relations since long. We are this year celebrating 70 years of Ndërkohë, në kuadër të marrëdhënieve 70 vjeçare mes Shqipërisë dhe Indisë, pritet të ketë një sër aktivitetesh ekspozita të lidhura me Nën Terezën, si dhe mbrëmje kulturore indiane që do të organizohen në Shqipëri, përfundoi ambasadori. With Albanian government, we are also thinking to get a cultural troupe from India to Albania and maybe we get a one night show in Vogrades. So this is we are going to do, but we are discussing many agreements. We have 2-3 agreements already in place, but we hope to do many more agreements this year and in coming years.